Ja përsh një koment se fotos, Kristal. Koment? Po, një koment. Êshtë e ishte i premtimi që bënë redit javën e kalume, që do bëj gol. Në ndeshjen me Dinamon, i mora fanelën për njërin nga djemët e mi, edhe i thashë, do bësh gol në ndeshjes tjetër, më tha po. Ndeshjen Durrës shumë i kohë. Dakor, bëj pyetje, sepse nuk e kam provu, nuk kam luajtur ndonjëherë në fush. Mundet i futbollist shikojnë mes asaj tur me një person që ti e ke për zemër, e ke familjar, e ke shok, e ke diell. Kur është turme e madhe, që në ai pozicion, arrini ta dalloni? Ti me sinqert, derbin e fundit kisha familjen si çdo ndeshje që janë aty, nuk i kisha vënë re. Kisha vllajin në tribun, dhe se kisha vënë re fare. Po faqa lojtarë që janë kështu, vëllai, dhe... si sniper, shikojnë 60 metra. Kush është te Tirana? Po, besoj që sniper është Albi Doga, pa dyshim, pa dyshim. Unë kujtoj me shërbus të organizator, a i më bërë si djatë. Ka 4 sy, 2 i ka për në fush dhe 2 për jashtë fushë, ta siguroj. Do më thënë, kush shkon sa 2 me ditë djetë, herë dhe kjo, herë dhe kjo, se ka mundësi. Kjo është afsi e dogët, su që... Po, pra, po, fantastike fare, duket që që shkuen këta zhuba? Doga bën për pilotët, tëre. Që pilotët, pilotët ka shikimin? Pa tjetë. Parin, e? Përqëndrimi shumë i matë. Përqëndrimi shumë i madhi pilotit është stërvitem për këto gjera. Plus i pasaj shikimi për referit ato që thotë Kristali është e lindur. Po, po Doga vetëm shikon stadiuma, po edhe në stërvitje, një loj, edhe jashtë fushë është. Besoj që këtë e kanë stadium kur ka shumë tifoza. Aha. Se në stërvitje nuk ka këshefe, vetëm mua dhe tranjerin ose shok të ekipit. Stërvitje nuk lejohat.